Përshëndetje, të dashur nxënës, sot do bëjmë fizik për klasën e 6, me temë si u shpikën bateritë. Atëre, ju keni njohuri për bateritë. Kur i keni parë për herë të parë? Ndoshta në ditori në klasën e 4. Ju dini të dalloni pilën nga bateria. Po, bateria është ushqys, rrymë. Atëre, ku i përdorin bateritë? Këtu shohim një ndriçues që punon me bateri, po një panel diellor që do bateri diellore, një motor lodër për fëmijë, do prap bateri, orë me bateri makine, e plot të tjera. Pra ne shohim këtu një mori baterish, bateri motori, bateri të cilat janë 9 volt, 12 volt, po edhe një grup pilash. Pra çdo nxënës e ka të qartë se ç'është bateria dhe ndryshimi nga pila. 2 a më shumë pila formon një bateri. Pra bateritë janë burim rrymë. Një historik i shkurtër për ndërtimin e baterive të para. U de shumë kohë njerëzimit që të vinë në këto bateri që ne përdorim sot. Historia vjen që nga Bagdati, pastaj me mjekun italian Galvani e më pas me një shkencëtar me emrin Alexander Volta. Bateria e Bagdatit. Cila është historia e zbulimit të baterisë me këtë emër? Pse mban emrin bateria e Bagdatit? Sepse është zbuluar në Bagdad. Në vitin 1936, gjatë ndërtimit të një hekurudhe, punëtorët, duke gërmuar, hasën e një var antik, dhe më pas astrologët zbuluan një relikt, një poç i madh balte, që përmbante brenda një shufër të madh dhe hekuri, që përfundonte me një shufër prej bakri. Shkencëtarët e studiuar me vëmendje këtë poç të madhe prej balte dhe vunë re 2 element prej metali, hekuri dhe bakri. Ata e përsëritën shumë herë këtë relikt dhe zbuluan që duke hedhur dhe pak acid, pra uthull, krijoi një rrymë me tension nga 1.5 volt deri në 2 volt. Pra, bateria e Bagdatit funksiononte. Pra 2000 vjet më parë ka qenë historia e krijimit të një baterie në Bagdad me po të njëjtin emër. Galvani, zbulimi i Galvanit. Galvani ishte një mjek italian, i cili rreth viteve 1780 bëri një eksperiment me këmbët e bretkosës. Bretkosën, pra këmbët e saj, i vari me një fije prej bakri në një tel hekuri dhe çuditërisht vërejti që këmbët e bretkosës u drodhën. Atëre, ai me të drejtë tha, pas kam zbuluar rrymën elektrike. Pra i kishte drejtë që zbuloi rrymën elektrike, por mënyra se nga se krijohej për të ishte jo shumë e qartë. Ai mendonte se këtë elektricitet, pra këtë rrymë elektrike, e prodhonin muskujt e bretkosës. Dhe ai e quajti elektricitet shtazor. Pra Galvani, për herë të parë, ka zbuluar rrymën elektrike. Teoria e Galvanit. Nga eksperimenti që bëri Galvani, zbuloi rrymën elektrike. Konkluzionet e Galvanit për bateritë. Konkluzioni ishte që u krijua rryma elektrike, por nga këmbët e bretkosës, nga muskujt e bretkosës. Pra kjo është një teori e cila jep një ide për bateritë, pra për rrymën elektrike, por nuk vë në dukje se çfarë roli luajtën këmbët e bretkosës. Pila e voltës. Alexander Volta, një shkencëtar italian,
kreu eksperimentin El Galvanit, shpeshherë e përsëriti atë, por me lëndë të ndryshme, pra përdori shufra metalike të ndryshme. Ai krijoi pilën e parë që quhet pila voltaike, pra pila e voltës është përndert atij që e zbuloi. Çfarë përdori ai? Disqe të mëdhaja prej zinku dhe bakri. Këto disqe ndaheshin midis tyre me copa kartoni të lyera me ujë me krip, pra me tretësirë kripe. Pra edhe njëherë, Volta e përsëriti eksperimentin e Galvanit shumë e shumë herë duke ndryshuar metalet e ndryshme dhe duke vendosur midis metaleve, pra midis disqeve, copa të mëdha kartoni të lagura me ujë me krip. Pra ai ka meritën se krijoi pilën e parë. Teoria e Voltës për ndërtimin e pilave. Volta e bazoi teorinë e tij në teorinë e Galvanit. Po cili është ndryshimi ndërmjet teorisë së Voltës dhe teorisë së Galvanit? Atëherë, në fillim të mësimit, sqaruam se mjeku Galvan bëri eksperimentin me këmbët e bretkosës dhe ai zbuloi rrymë elektrike. Ai kishte drejtë që zbuloi rrymë elektrike duke përdorur dy shufra të ndryshme. Por, ndryshimi ndërmjet teorisë së Voltës dhe teorisë së Galvanit qëndron se teoria e Voltës tregon se rryma krijohej ndërmjet dy shufrave të ndryshme metalike, por edhe nga ekzistenca e tretësirës së ujore të kripës, ndërsa teoria e Galvanit tregonte se krijohej rryma elektrike, por kjo tretësirë në fakt nuk ekzistonte për Galvanin dhe mendonte se thjesht e krijonte muskuli i këmbës së bretkosës, pra që e quajti elektricitet shtazor. Pra Galvani kishte drejtë që zbuloi rrymë elektrike, por mënyrën se si ai e përftoi këtë rrymë dhe se si zvendësoi tretësirën e një acidi, në fakt që përbëhej tek muskuli i bretkosës, ai nuk mund dot ta sqaronte atë dhe mendonte se e krijonte direkt muskuli i saj. Cila është njësia matësi që njohim ne me emrin e Voltës? Ne dim që bateritë kanë tension. Tensioni e dim që është puna që bën bateria, pra burimi i rrymës, për të bërë punë, për të vepruar me forcë mbi thërmiat dhe për të shtyrë ato nga njëri skaje përcjellësit në skajin tjetër. Dhe nëpër bateri shënohen volt, 1.5 volt, 9 volt, pra volt është mbi emri i Aleksandr Voltës, që për nder të tij është marrë edhe njësia matëse e tensionit. Krahasojmë përsëri teoritë, zbulimi i Galvanit dhe pila e Voltës. Edhe një herë, atë që bëri Galvani, duke bërë eksperimentin me këmbët e bretkosës dhe dy fijet e ndryshme, tel bakri edhe tel hekuri që përdori. Këtu kemi pilën e Voltës, disqe prej zinku dhe bakri. Këto disqe, burire Volta, që po t'i shtonte disqet, sa më shumë disqe të shtonte, aq më e madhe ishte sasia e rrymës që prodhonte kjo pilë. Prandaj, kemi të drejtë të themi që pila e Voltës shënoi kthesën kryesore në përfitimin e rrymës elektrike nga një burim me emrin pilë. Ndërtimi i një baterie. Atëherë, ne i dim që të gjitha qarqet që përdorin, qoftë të thjeshta, qoftë të përbëra, ato kanë në përbërjen e tyre një pilë ose edhe bateri. A e dini nxënës të dashur që edhe limoni mund të shërbejë si një bateri, në qoftë se ne i vendosim dy shufra të ndryshme dhe pastaj me fije përcjellëse e lidhi me një pajisje e cila mund të punojë, në fillim ndoshta edhe me një llam të vogël. Atëherë, pse shërben limoni si bateri? A ka cilësitë limoni e një tretësire të një acidi? Pra tretësira e acidit ekziston se e ka lëngu i limonit. Dy shufrat që na nevojiten të ndryshme, atëherë mjafton të marrim një gosht prej çeliku ose hekuri, të marrim edhe një monedhë prej bakri,
nga ato centët që na kthehen në qendra tregtare gjatë pazareve që bëjmë. Atëherë, nëse ne i vendosim këto dy metale në brendësi të limonit dhe pastaj e lidhim me disa fije përcjellëse me një llampë 1.5 volt, me kalimin e kohës, nëse bëjmë përpjekje duke shtuar dhe limon më shumë, ne shohim që limoni do shërbej si bateri sepse lampa do të ndizet. Dhe unë ju sugjeroj që të shikoni dhe video në internet me titull Limoni si bateri, dhe ju do shikoni atje që edhe një makinë llogaritse pasi ja kemi hequr baterinë e saj dhe lidhet me baterinë tonë në thonjza që është limoni, ai do të fillojë të punojë. Unë mendoj që ju mund ta merrni dhe si detyrë praktike që të ndërtoni një qark me një limon si bateri. Shumë qarqe të ndryshëm përdorin bateri dhe pila. Pra përdorimet e baterisë dhe të pilave janë të shumëllojshme, që nga qarqet më të thjeshta me 1.5 volt pila e deri në pajisje shumë të rëndësishme të cilat kërkojnë një tension shumë herë më të lartë. Ushtrime. Do flasim pak sot edhe për baterinë e Danielit. Në shekullin e 19, një shkencëtar britanik me emrin John Daniell, edhe ai ka bërë një bateri të tij duke u bazuar në studimet dhe në pilën e voltës. Ai përdori idetë e tij për të përmirësuar pilën e voltës. Po çfarë bëri ai konkretisht? Në një vazo të madhe vendosi një shufër të madhe prej bakri dhe më pas në dy enë të ndryshme 2 tretësira të ndryshme acidi dhe një plak e madhe prej zinku varej mbi të dyja këto enët me acid. Duhej që këto dy enë me acid të mos përziheshin me njëra tjetrën, kështu që kjo lloj baterie e përdorur, pra e ndërtuar nga Danieli, kishte një tëmet të madhe. Ajo përdorej vetëm për pajisje të cilat ishin të palëvizshme, sepse kuptohet 2 tretësirat nuk duhet të bashkoheshin me njëra tjetrën. Pra edhe bateria e Danielit kishte një enë të madhe me 2 metale të ndryshme, zink dhe bakër, dhe me tretësira acidi. Pra ne dim shumë mirë që të ekzistojë një bateri, ajo duhet të ketë se s'bën 2 metale të ndryshme dhe një tretësirë të një acidi ose të një kripe. Po cila ishte e meta e baterisë së Danielit, pra edhe njerë, sepse ajo duhet të ushqente vetëm pajisje të cilat ishin të palëvizshme. Atëherë, shumë vite me radhë, pra për 100 vite rresht, bateria e Danielit ka funksionuar me shumë sukses në për zilet e telefonave, por edhe zilet e shtëpive. Detyra shtëpie. Ju do të shkruani një esej të historikut të ndërtimit të baterive në shekuj. Pra do zgjeroni njohurit ndoshta dhe nga materialet të besueshme të marrë nga interneti. Kjo eseja do të përfshijë të gjitha zbulimet që nga kohët më të lashta, që nga bateria e Bagdatit edhe deri në zhvillimet e baterisë në ditët e sotme. Kujdes, mos harroni që në këtë ese të shkruani edhe për përdorimet e baterive. Ju falenderoj që bashkëvepruat me mua, ju uroj një ditë të mbarë.